kam një dokument shumë interesant nga Elbasani, që kanë shpërnda 30.000 fletër thirrje dhe s'është paraqit asnjë. Ose në Shkodër, nuk pranonin shoferët me shku në jug se me këtë luftojmë. Me gjithë se ju kishin shku fletë thirrje. Ja, të ndaloj pak. Dokumentat e tyre. Ja, i vetëm një moment. Dhe me thënë, në 97-ën, u shpërnda thirrja për rezervist, për sëri. Kryesisht, më falë, në veri. Kryesisht në veri, edhe në Shqipërit mesme dhe në veri, jo në jug. Sepse jugu të sulmohesh. U ba, ishte plan i përgatitur. Ju e keni parë këtë plan? Po, e kam bëllë botuar. E keni marë në Ministrinë e Mbrojtjes? Është në arkivin e Ministrisë Mbrojtjes. Firmën e kujt ka këtë plan? Kështë shumë interesant. Nuk ka firma. Plani është pa firma. Dhe, si që më kanë thanë ushtarak, ai plan është përgatit nga ushtarak, jo nga njërës të shiku, sepse ato nuk dinin, do më thanë. Se kush e ka përgatit, nuk del. Por është i shoqënuar me harta, me hollësina, atjere, atjere. Plan i regull të ushtarak. Plan i regull të ushtarak, që të jepe në armë rezervistëve? Jo, të sulmojt ju, oke, në ke, të planin të plot, mund të hapi, shta letëzosh. Plan i veprimeve luftarake, në faqen 69, në librin tuaj, është plani i veprimeve luftarake i forcave pjesëmarrëse në zgjësimin e kryengrisëve rebel në jug të Shqipërisë prej datës 1 deri në 33/97. A zgjësimi i kryengrisëve rebel, kjo që përdore? Ja, lexoj, është origjinale, siç është. Okej. Okay. Dokument. Ndërmjet mobilizimit të trupave rezervist nga Shqipëria e Mesme dhe Veriut në bashkëpunim me trupat komando presidenciale, kështu quheshin? Komando presidenciale. Ai emërtimun nuk e di çka. Shqipëria e Mesme dhe Veriut. Në përdorimin e gjerë të aviacionit, artileris, lëndve elmuse luftarake, LHL, do përdorëshin lëndve elmuse luftarake? Në lëndzojnë, shplani, e zezën dhe barën. Në zonat kundërshtare, të realizohi përqëndrimi trupave në brigjet veriore të Lumit Vjosë, si bazë nisje për të ndërmarë mësymje të përgjithshme, duke i dhënë goditet kryesore në drejtimin Firvlor, dhe atë ndihmë se në drejtimin Gjirokastër Sarandë. Dhe në këto do ishen vëndet ku do asgjësoheshen fizikisht të gjithë persona që kundërshtojnë dhe në pamundësi të realizimit të objektivave të përdoren në teren dhe i rebelve bombardime me aviacioni e LL. Kjo është e pa imaginushme. Po si do, kush do i bombardon të ata? Pilotët, ushtarak, me avion, do bombardoni popullsin civile. Po, si mos plan. Në Vlorë, në Gjirokastër, në Sarandë, në Firë. Objektivat e operacionit. Mobilizimi trupave nga data 4 deri në 7 mars 97. Do mobilizoheshin në këtë kohë trupat. Përqendrimi i trupave në bazën e nisjes Fier Ball, shkëlqyr përmet. Prandaj ndodhi vrasja në përmet në atë kohë. Ishte bëj fjalë për si ishte që u përqendruan forcat përmet, sepse prej atë do të merresh sulmi pastaj. Si mund t'i çonin në përmet me çfarë mendje? Si do vënë njerëzit nga përmeti do vrisin ata në Gjirokastër? Më thon, përveç të mendje djallëzore, ka qenë ndë idiot. Unë nuk kam bërë komente, sepse... Jo, do duhet ta bërë në bashkë një komente, si me ndoni ju? Nuk jam asë, unë që më lojtë, më tha, unë prandaj dhe i kam botu, që njerëzit tip tin, që mos përsritën ma. Unë kam bisedu me shumë ushtarak. Keni biseduar me ushtarak, këtëse kohë? Por, ushtarak nuk e dinin që egziston në një planit tjilë, sepse këj plan nuk ishte ministrit mërojtjes. Nuk egziston të fare ministri? Dhe shefi shtabit për gjithshëm, ma ka deklaru me gojë, kur e kam pyet, por e ka në një intervistë ka pohu vetë që ne nuk kemi ditë që ekziston një plan i tillë. Po tani nëse ata nuk e dinin, kush, si më thën, si vjeshtë në dijen njerëzit? Ja, një minutë, se ekziston një plan i tillë, por mi bazën, kam thënë më vonë, mi bazën e këtij planit pastaj janë dhënë urdhnat. Bëhet kjo veprim, ai veprim etj etj. Von të gjitha këto që ekzistonin në plan janë bër, janë kanë shumica dërmuese. Jo, nuk u arrit të bombardohesh. Jo, kam çak, po janë dhënë urdhrat, për shembull. Por unë ishi edhe sot jam i bindur që ushtarak ton nuk do të pranonin të luftonin kundër popullit vet. Jam i bindur, nuk përjashtoj kriminal njerëz të hundit litarit, por ushtarak ton nuk do ta bënin këtë. Siç nuk e bënë aviator për shembull. U urdhrua në avioni që shkojë të bombardoj në Kodrat, apo në Razmalit, i kënë në Itali, sepse nuk donin të bombardonin. Ka urdhra me shkrim të pilotëve të që ju kërkuan të bombardonin atë ko? Urdhrat për bombardim janë lënë me gojë, por ama ka një gjë, sepse në regullat ushtarake çdo gjë ma qënim. A, mba qënim. Çdo urdhër, dhe unë kam pa
Natën e parë, kur kam fillu punën, Ministrit Mbrojtjes, atë natë sigurisht ishte rrumoj, por shkova, nuk kishe i denë se që është Ministria Mbrojtjes. Por, kush kaj, thëm unë, shenime, kush manë. Të, ato që mereshin me këte punë, ato drejtimi si shuashin. Dhe kur kam pa librin e urdrave, kam porosit atë oficerin. Ruje i thëm se kjo është dokument i jashtë zakonshëm. Edhe nuk e di se ku ndodhet sot. A, ju nuk e dini? Sepse urdhnat jepeshin disa me shkrim, kemë shumë me shkrim, por jepeshin edhe me goj. Po, dhe gjithsesi shkrueshin, mbashin shënim. Në mënyrë absolute ushtarak, çdo urdhër. Çfarë urdhri pa? Për shembull, ke atë, për shembull, e thot Safet Xhulali në një intervistë, ende thot, për të bombarduar urën e Mifolit, i kanë dhënë urdhën sipas urdhrit të Sali Berish. E përcakton. Ai në një intervistë si jep në atë kohë nga Italia. Që të bombardoj ura Mifolit. Po, që të bombardoj. Perëndi. Ja ti e prejnë në jodhe din. Që është ura Mifolit. Ti që është ura Mifolit. Ta një mund duke në gjanë të... Pa menduar. Por, e pa besushme. Falë, me qim përmenë rast në Shaban me Mis. Pa. Dhe ta spjegoj me holësi. Unë në Shaban me Mis kam pas mërëdhënje shumë të mira. Pa më varsisht se deputet partive të nërëshme. A i partisë demokratikë, unë i partisë socialistë, po mërëdhënje shumë të mira. Lafe e jashtë zakonshme që Shaban Xhmemia është si thush ideologu i këtyne trupave. I rezervistve. Që thirreshin. Pa. Pas rezervist nuk mund t'i thush as vullnetar, nuk merret vesh. Sa vinin në Tiran, i silin në akademin ushtarake, sepse akademin e kishin liru. Gjithë ushtarake i kishin nisë. Më burrel, pa ato një pjesë i kënë shpijat veta. Edhe unë kërkoshe Shaban Xhmemia, se më thoshin, që Shaban Xhmemia ka një grupim të armatosur në rrethet e Tiranës. Kërkoshe Shabanin. Se gjë është e ku. Pa pritë mësë mërë Shabanin telefon. Ku je i thëmë unë? Hajde se kam një po. Edhe unë thotë kam një urgjente me ty. Edhe vjen Shabanin. Unë atë doshë. Më spjegon. Një oficeri joti thotë dënë me më vra. Shafletë mërë i thëmë. Edhe më spjegë, nuk e di, thot, për më ka që u fjallë. Mirë, i thëmë, në oficir, kush është taj filani? Një verjorë. Mirë, i thëmë, ma të amarrun për Sipëri, edhe pak me humor, si që flasim në Shkodrës. Moski ka i thëmë se nuk dëvret, se hymë në garantë. Bjen gjak me mu, të i qesh. Por i thëmë, unë kam një problem me ty, sepse ti ma një kështu. Pa, tha. E pranoj? Pa, pa. Unë i thash, do visi ministrë mbrojtë. Ate janë gjithë verjorit. U ti e dinë, unë jam malësori, me tradita, me zakon, i di. Edhe do vitë flasë me ta. Dakord. Edhe ram dakord, shku më të nesër me Shabanin, nuk njëftova absolutisht asë njeri, kam shku vetë me një shoqënus. E së këne, e ca nej, ca rrugë që unë që asë nuk i disha. Në Tiran? Periferit Tiranës. Nalim i para një lokalit. Po them 20, 25, 30 tavolina plët. Dhe tavolina parë, po gjithë disa me automatik të dora, të armatosën gjithë. Të tavolina parë, një shishe rakijet, e shofën në ashtu boqë misri që i thonë, edhe kapi shishe në abëgzuar, i thonë burra. Në të metën, në qovë unë atë. Ula, fola me të si i tyre. Në në jena shqiptarë, do vritën me jeni tjetërin. Më kuptunë, duke dhe Shabani kishtë pregatitë. Ju nuk ishte frikë, vërtet? Për diri sa shkova, të du me dhe nuk ishe frikë. Realisht, sepse i besosh edhe Shabanit. Se dhe Shabanit si malësore, dirë që nuk më pretë besë. Më thonë se i kemi disa tradita, disa që i ruim. Edhe Shabanit i zunë. E kishe dhe mikë Shabanit. E pa imaginu shosh, Ministri Mbrojtjes, i një ushtrije që s'dihet ku është, shkon të ca trupa rezervishtës që s'dihet që janë. Dhe kërkon besa. Si ka nëllë, si që ka nëllë, ta më thonë, këshu është e vërteta. Edhe Shabani mirë kuptoj edhe majtën qëndrim, u shpërndan. Ata u shpërndan? U shpërndan. Në më thonë, jo... Shabani, ju pranoj juve që këta ishe në urdrat e Berishës për të bërë qëfar? Nuk hëna, shiko, nuk kam hë kur në holsin atë tila. Unë kam, gjithë që dhe imim ka qenë me zilë problemin. Më u marrë vesht, me u mirë kuptu, me bashkëpunu. Mos më, jo mos më vra me jeni tjetërin. Por asë mos më ngrinë me një tjetën. Kjo ka qenë gjithmonë parimi imë dhe shumë mire ka thënë në Migdoklën para thani. Politikani mirë kuptim, në gjithmonë jam përpjek për mirë kuptim.
se, ta kam thëm duke njerë kur më ke thirë këto që, me usha kodrë më kodrë është kolaj, puna është më ullë, më pas synë së, zbuten gjakrat kur ullësh, me këtë do, zbuten. Ullu. Ullu. Kështu dhe rasti me Shabani, ose me tjerë, së më kam pas shumë raste, po, për mëna Shabani. Por, por, rasti i këti oficeri, së dhe kështë e veriore, thirë, ullu i thëmë, si që kanë ushtara, ullu, diku, se kam një problem personal. Si është puna, i thëmë, me Shaban nëmi? Dhe ta vërasë, thëmë. Dhe ta vërse vërtete? Shaflet më, i thëmë. Po, thotë se, unë kam i martur, kishe shumë vjetë martes, pa kranësi i ka, i kishe linë një fëmi. Ato ditë, këto donë me nëzirë jashtë, a jeton të brënda akademisi, kishe na një dhomë. Sa i kishe linë? Edhe thotë, me bam me më gjithë gjatë djalin, unë dhe vërë Shaban me mi. Po pëse dojnë cilë nga akademia? Se i nëzorën gjithë. A, që të virin këta që do sulmonin? Këto që do, që i përgatitësh. Dërsa a i vetës nuk ishte për të dërguar në veri, për sulmuar. Po, a i shë oficer ministri. Në mirë kuptoj, i folë asim e shenë djali tim, që ishte djali ri. Mirë kuptoj, në rëjmu, fa dhe akord. Në kur i kujtoj njëri, u po. E pa besushme. Ndërkohë, të tjera pjesë të planit veprime e luftarakët kohës, ku ndodhët plani luftarak tani në arkivat e ministrisë? Në arkivin e Ministrisë së Forcave të Armatosura, se kështu quhet. O, Forcat e Armatosura, po ekspozojnë këto dokumenta, nuk e di si janë shtetërore. Shiko, edhe unë. Janë sekreta shtetërore. Se kam botu të ashi. Kam botu. Se ja ju i keni. I kam botu mas 25 vjeç. Pra, tani, mas 25 vjeç, është ti ekspozojnë. Unë mund t'i kishe botu dhe për para. Nuk lejohet, është në sekreta dhe tani. Jo, vetëm kaq. Por unë kam dashtë që t'kalojnë. Të harrohen mundësisht, jo të harrohen, po të... Të ulen qik gjakrat, mos kemi në atë fazën se... Njërëzit, mos të ashtu me njëri tjetërin, për ku nërëzit, edhe këto, të i shofin me synin e kosotme, për të pajtu, për shku drejt mirë kuptimit, jo drejt të... Rinjalljes të shërë. Rinjalljes të me gjanëve. Qise si, unë, nuk e ti, basa kam gabim që... Diçka duhet të ekspozohet, ne duhet të dimë më shumë për atë kohë. I ke atë si që janë njerëz të dinë kush dha urdhë. Ai tha do vrasë Shaban me min, tha se po më nxjerrin nga shtëpia, po ndodhi gjithë mjesin. Po jo, po më nxjeti gjatë djalin. Se kishte detallin. Artimi listave për kjo është e tmeshshme. Mobilizimi i trupave katërsa dhe ndërkohë mbas përqendrimit të trupave ke hartim listash për personat që do azgjësohen në qytetet Vlor, Tepelen, Gjorkasër, Delvin dhe Sarand. Kushtë të jarton të listat? Ato që me rëshë në këto punë, ku di unë? Përsi të jarton është lista me njëra, se këtë azisohet, më dhe 97, më bështë lista si në kohën e luftës dytë botërora? Shiko, kur më kanë thirë mu në atë të shqyëtërin kuvën, sepse unë, realisht nuk e kam njoftë atë kuvën, unë, ma dje, në Kongres në Parti Socialiste, unë kam propozu që ne, si partit, mos të njofin, sepse ai kuvën dolin me votat vjelluna. Jo vetëm të vjellëna, për dole me ato shëmti që i dim gjithë 96. Por, kur kam thirë, nërmi tjerë, unë kam thanë, nuk kam përmenë planin, sepse edhe unë nuk e dishe planin, por dishe pasojat, urnat mi bazën e cilit. Por kam gjithë një dokument, që të pezullohet zbatimi i planit kështu kështu kështu. Kam gjithë një dokument në atë kohë cilën e kam përmanë kuvën. Por vetë planën se kam pa, se se dite kur kush ministrit të... Ku i gjithë të dokumentit të pezullohet plani? Pa nërmi tjera në arkivin e... Pa në ministri. Kush e kishte urdhruar pezullim në planit? Më thënë nuk e majmën. Nuk e majmën. Po, por fakti që kërkoj pezullim i planit... Do më thënë kishte një planit. Kërkoj që planit ka qëtë... Edhe unë i pyqë që... Ato që nga shefi shtabit për gjithshëm... Nuk fliste. Nuk, ja, nuk e dinin. Edhe ajmë ka thënë dhe ka mduket edhe ka deklarim. Broja me çdo kusht e Tiranës nga marshimi i forcave rebele të jugut. Ka qënë mit që do vinin forcat e jugut? Do vinë të Vlorat në Tiranë? Ishte mit në atë kohë? Apo ishte një që dhe mund të ndofte? Shiko, gjithë shka mund të ndofte. Gjithë shka mund të ndofte. Situate ishte, unë kam shkruat. Jam ministri i parë që i kam shku në Vlorë mas 4-5 muajsh. S'kishte shku asë një nga qeveria, gjitha të nxarë në Vlorë, që nga mujin në nërë, deri në mujin në prilë, kur kam shku në Vlorë, s'kishte shku asë një. Dhe, qatë të në tashë, ja, kam një fotografia dhe me fëmite Artur Rustemit, unë minister, me lotë në sënë. Ja, shikoj. Ju jeni duke qarë, pra këtë kishtë, jeni në foto me fëmijet Artur Rustemit, që është vrarë nga të parët në Vlorë, është vrarë në i lokalë, aty të gjamija Vlorës, dhe fëmijet e ti janë
dy hëngjet e vegjel, që rinë shikojnë kështu dhe kush ja u vrau babajnë, si kundër fëmijet e shumë ushtarve të vrarna të kohë, ushtar të shiku të kohës, po atyre, kush ja u vrau babajnë? Më thënë, ka qënë një, më ka ndodhë në cërik të qajnë, atë kohë dhe akoma më vjen për qarë kërë e kujtoj që kam parë fotografit e fëmijve dhe ushtarët rezervistë, ushtarët, nuk e di kush jenë ata, ushtarët e shikut, që i brani dojgjën të gjallë. Ja, dojgjën edhe ata lanë fëmi, edhe ata janë fëmi që të mëndin ku shë vrau. Gjithmonë këtë vërën jemi... Fëmi dhe shqiptarve që vran njëri tjetre, një pasatër. Jemi njërë si talë, për vrasim njëri tjetre, në kotë, për karik njërit apo tjetre. Për karike. Dhe këtë plan, të vërshme, po të vazhdosh akoma ke... Ja, për sëri, përdorimi aviacionit luftarak, gjuajtës dhe bombardues nga regjimenti Gjadrit, dhe më thënë, regjimenti Gjadrit, do të përdor dhe aviacionin kundër përqëndrimeve të forca rebele në Saran, Tepelen dhe Vlor. Dhe këtu ka të dhënë edhe gjithë forcat pjesë marse, tre BRK, Tiran Kavaj, që e në BRK? Brigata. A, brigata. Se këshu shkrujnë ato. Po, dy brigata. Unë nuk mundi. Gradec për shkruj, dy në Vlor Gjirokastër, një brigat gjenjere, një regjiment aviacion i Gjadër, dy distrikte detare durës që një. I kemë olësi. Po, distrikte detare që do bëndin anje? Do rëthonin Vlore, shkonda dhe. Vetëm, ignorant, përveç të të nëmë, nuk di që a e mërti vështë në gjithës, nuk di, kush e kam bush mëndjen kujt që kjo mund të funksionat në Shqipëri? Unë nuk kam bërë komente, sepse para nuk jam ushtarak bëj komente, por nuk kam dash me hynë komente. Unë vetëm më mëndë fa. Faza e parë është 1-10. Po, shiko që është ma interesantja, sepse gjene a jeshtë zakonshme u vendos me 2, planja shartu për para. Për para. Kja është interesant. Po, që ata e bëngati. E bëngati, do më thënë e dini që kjo do ndodhe, pasaj shpallën gjëndjen që të bëjga. Ja i ke atër me data me gjithë. Pastrimi zonave rebele nga personat që drejtojnë rebelet, përpunimi me aviacion, artilleri e lëndë dhe lëmuse luftarake, e vetëm duke si gjuhe kohësën Berhoqës, nuk duke si gjuhe demokracisë. Shiko, e para i herë, plani nuk mund këtë demokraci, me vra njërës nuk është demokraci. Vetë plani ushtarak nuk është demokratik, se nuk pëllufton kundër armikut, nuk të ka sulmu kush. Lëvizja e forcave të brenda për brenda. Dhe pastaj urdhrat dhe masat për realizimin e operacionit, ministri i mbrojtjes Afe Zhulali në shkresën 36 në datë 1 mars urdhëron divizionin e Shkodrës të japë ministrisë së brendshme 10 transportues të blinduar dhe 3 kamion për i ke urdhrat për ditë. Gjithë urdhrat e Zhulalit për dorëzim të shërbimit informativ 50 copë. A kjo pastaj është një masakër tjetër. Zbrazja çdo depoje. Dhe këto janë me urdhëra, këto nuk janë që rastësisht u hapin depo gjithë. I këtë gjitha me urdhëra. Me urdhër, me orë, me datë, me thënë, në 1997, Zhulali urdhëron, komandantin e repartit ushtarak Rëshen, dorëzoi shërbimit informativ kombëtar, 50 copë mitrëllos të letë, 7.62, 100 mi fishek, 7.62, model 56. Janë në gjuhën e sot me ushtarake, në djenin tuaj, të gjitha këto që tingullojnë të vjetra, apo këto janë të përdorshme të gjitha, këto lloj armash që Zhulali urdhëron të nxirrini. Ato ishin armë që kishtë ushtria shqiptare në atë kohë. 100 mi fishek, model imituës, 720 granata më sëmëse. I ke pa fund, nuk pa fund urdhërat. Shkres tjetër, presidenti Berisha urdhëron, të kryet mobilizimi pjesën në gjithë teritorin Republikës Shqipëris, ngarkohet Ministreja Mbrojtës zbatim në këti urdhëri. Sekretari përgjithshëm Leonard Demi, me radiogramin e datës 2-3-97, urdhëron komandantin e repartit 7-7-9-9 Qiak, të përgatitet me materiale dhe mjete për të hedhur në erë urën e qafë Sokoli Drogozhin. Leonard Demi ka kërkuar të hedhë në erë ura e qafë Sokoli Drogozhin? E para erë nësë kam qenë në të kohën ministri. Këte janë gjithat shkruara. Janë gjithat... Po, atë ditë urdhëron Leonard Demi, bëni armatosin e efektiveve rezervistë, organeve të nëjtë të shikut, në bazën e kërkesave që të bëjnë komisariat Safet Zhulali, jep urdhër për edhjen e erë të urës të mifolit në Vlorë me goditje me bomba nga aviacioni regjimentit gjuajtës bombardues. Urdhër është dhënë në përmjet telefonit në orën 14, seansa e datës 2 mars në tashqytur në kuvënd ka filluar në orën 17, ma dje kur ka parë hezitimin e komandës. Zhulali ka kërcënuar, do t'u qojnë një gjyqë, do ju shkarkoj e arrestoj. Për shumë arsye në ratë të parë, duke ditur pasojat, kjo urdhër nuk u zbatua nga efektivin regjimit të rinasit. Zhulali nga arretia ku ishte, pranon se ka dhe në urdhër, por ka deklaruar se urdhërin për edhjën e erë të urdhës e mifolit e ka dhe në presidenti Sali Berisha, a i ka transmetuar për zbatim shefit shtabit Sheme Kosova, i cili nuk e ka zbatuar. Si pas Zhulalit, ka qenë arsua që Sali Berisha e ka shkarkuar Sheme Kosova. I ke gjitha të shkruara, gjitha.
e zeza në bardh. Gjitha këto, unë i këm sigurisht të fotokopiuara, por originalet janë në arkivin e forcëve të armatosur. Si shkallë e pra tyri që janë arkivin e Ministrisë Mbrojtjes.